Ana, dëgjon gjë? Po, çfarë është? Si protest. Protest në Klan. Po, të shonje Shiko. se këtu çfarë s'ndodh. Jo, Si zëra fëmijësh më duken mua. urdhro? Si zëra fëmijësh. Ushtore e tyre. Gjysmë finalet. Lërë se kanë ardhur fëmijët në studio. Hajde ikim me vra. Ndërkohë që ne mbrim në studio, sigla. Atmosfera që ngre vesh zemrat e fëmijëve. Zemrat e të gjithëve, të prindërve, të spektatorëve dhe të telespektatorëve. Kemi ardhur në fazën vendimtare për finalistët e ardhshëm. Kemi mbritur në sfidat e zgjuarësisë dhe do t'jemi me 8 më të mirët që për 2 javë do t'na falin shumë emocion. Sot do të nisim gjysmë finalin e parë të Power Kids 9. Një univers me sfida ku 4 luftëtarët e parë do të përballen me njëri tjetrin për të fituar titullin finalist. Përpara se të nisim nivelin e parë, më lejoni të përshëndes anëtarët e jurisë, të cilët mbajnë mbi supe misionin e vështirë, atë të përcaktimit të 2 finalistëve të parë për sot. Ajo është mentore jete, pasi po u mëson fëmijëve se për të arritur një qëllim duhet besim, punë dhe seriozitet. Psikologe Denata Toçe. Bashkë me ne është gjithmonë mbrojtësi i shëndetit, pasi kujdesi për një jetë të shëndetshme është jeta e tij. Pediatri Aurel Vula. Ajo shoqja e çdo nxënësi, por edhe zonja e hekurt, e cila u mëson fëmijëve të përballen me sfidat me qetësi dhe qytetari. Drejtore administrative në një shkollë jo publike, Gladiola Dona. Tani unë me si po pres të takohem me heronjtë e vegjël. Po ju? Portat e mbretërisë nuk hapen pa kaluar me sukses një sfidë të vogël. Ndaj nisim pa humbur kohë. Power Kids i parë, pasi studion mirë çdo sfidë, më pas vepron. E zotron skenën dhe po pret përballjen e radhës, Haris. Gjeva. Erdhi Gloria, shoqja klasës. Përshëndetje. Po, sot është ditëlindja ime. Edhe 100 edhe 100. Shumë faleminderit. Unë kam bler një dhuratë për ty, e cila të pëlqen. Ua, parfum. Parfum. Mos mbase të vi aromë të pakëndshme që më ke përdhurat një parfum? Është aromë e këndshme. Jo, mos vi unë që ma ke bler këtë. Jo, që të vish aromë më mirë. Ore, po kjo është aromë çunash. Parfumin tënd më ke sjell, çfarë është kjo kështu? Jo. Tani, unë nuk linda dje. Këtë e dalloj. Femrat shumë e turpshme, ëh? Dhurata e ditëlindjes kjo? Hey, Haris, si e? Mirë. E kam shok të ngushtë, e kam dhe në klasë, Harisin, super çunë. Mora vesh e kishe ditëlindjen tim duket, ë? Po. Hajde dhe 100 vjeç. Shumë faleminderit. Çfarë ke për dhuratë? Një parfum. Parfum, çunash. Jo, është gocash. Prit pak. Ky është ai parfumi që të bleva unë ty, mo, për ditëlindje vitin e kaluar. Çfarë ke për dhuratë? Jo, Gjithsesi, jo. Ta gëzosh parfumin, ju puth, ika, mirëpafshi. Shumë i bukur, vjen e mirë. Kjo është shumë e turpshme. Nuk është e turpshme. Nga 1000 gjëra më ke bler parfum, aromë meshkush. Nuk është aromë meshkush, është roz. Dhe avin? Po jo, unë avin e besoj se e kam shok dhe unë e di që a ishtë mi sinqerti. Po pra, ai më ka bler. Unë të kam dhuruar ty. Po ai ta dha ty si parfum çuna, është ti Gloria si edhe që është goc? Ore, ai e ka ngatruar, më ka dhënë mua se është për roz. A, të ka dhënë ty parfum gocash? Po. Prandaj ti ja dhe Glorias. Po, ai ishte për goca, më. Unë as nuk e kisha hapur. Okej, faleminderit. Mund të ulesh, Haris.
ishte Haris. Që nga audicioni pare deri tani, ajo na tregoi se qetësia është një vlerë e shtuar në karakterin e saj. Përpara jush, zonjusha e kësaj gjysmë finale e Harper. Përshëndetje. Mirë se na erdhe. Mirë se u gjeta. Ty të pëlqejnë shumë librat apo jo? Po. Në biblioteke që ndonjëherë? Po. Bravo. Ti do të jesh punonjëse e bibliotekës, ai është vendi yt dhe ti do të kujdesesh që ti shërbesh çdo njërit prej tyre të mbash qetësinë dhe të kënaqen të gjithë ata që kanë ardhur, jo vetëm duke lexuar, por edhe me gjithë edukatën dhe kulturën që ka këtu, apo jo? Në rregull. Mund të ulesh. Faleminderit. Harper, si e? Mirë, faleminderit. Fal, e ke lexuar librin Halla e tmerrshme? Jo, nuk e kam lexuar. Se ke lexuar? Jo. E ka shkruar shkrimtari më i madh në botë, David Williams. Ua, sa e bukur. Ti ki ta kërkoj ta marr pak. Në rregull. Djali, të lutem. Pak më qetësi. Mund ta mbash pak qetësinë, të lutem. Në rregull. Halla e tmerrshme. Kjo është pa tolerueshme. Të lutem, mund të çohesh. Mbaj qetësinë, të lutem. Ju lutem, a mund të mbani pak qetësi pasi mund të shqetësoni të tjerë, shqetësoni të tjerët, nëse e bëni përsëri, ne duhet ju nxjerrim nga biblioteka. Okej, patjetër do ulem atje. Në rregull. Të lutem sepse po më shqetëson shumë. E vrau. Po kjo nuk është normale. Të lutem, je përgjegjësia ti, mund ta mbash pak qetësinë, të lutem. Pas do të larg, të lutem. Po lexojmë dot rehat. Më falni, mendoj që duhet të mos flisni, sepse nëse e bëni për herë të tretë, unë duhet ju nxjerr jashtë nga biblioteka. Më fal. Sa ti si ty ky. Kjo është pa tolerueshme, të lutem. Si është? Të lutem, pak më qetësi. Është si ty, O djali, të lutem. Më falni, Jo, kemi nuk ardhur në është kjo. bibliotekë, i cili është vendi ku ne duhet të mbajmë shumë se qetësi, sepse po shqetësojmë të gjithë njerëzit që libri janë. është shumë i bukur. Po, nuk mund të qetësohesh Shumë i sepse bukur libri. unë ju thash që duhet të nxjerr nga biblioteka Jo, të lutem. për tretë. Okej, Kjo është pa tolerueshme. të kërkoj ndjes. Është hera e tretë. Nuk e bëj më. Po atë the dhe e bëre. Nuk e bëj më. Më fal. Hera e fundit. Ti e pe çfarë bëri? Po kjo është pa tolerueshme. Jo, nuk mund të bëhet kjo. Jo. Unë duhet të largohem, kjo nuk mund të ndodh. Më vjen keq. Kjo nuk mund të ndodh. Më falni, ku po shkoni? Eja, Harper, eja. Eja. No, don't just this bravo. Okej, mund të ulesh, ishte Harper. Batuta është një nga armët më të forta të superheroit ton Sy Kaltër, i cili sot vjen më energjik se asnjëherë, Amar! Mirë se vjen. Mirë se ju gjeta. Amar, ti ke qenë në aeroport, apo jo? Po, Ti ke kaluar disa herë. po. Okej. Atëherë ky është momenti që kalohet tek porta e sigurisë dhe ti e di që në valixhe nuk lejohen ujërat, lëngjet, shishe mbi 100 ml, ushqimet, sende të forta, domethënë si thika etj etj.
Pra ka një listë me objekte të ndaluara që ti tha Xhaxhi Ardit. Në rregull? Atëherë ti do të shkosh aty, ke dhe Avin, është kolegu yt, dhe ju të dy jeni kontrollorët. Dakord? Po. Okej. Kryeni detyrën me shumë vëmendje. Kaloni ju lutem. Çoj mirë. Kaloni te pika e kontrollit. Hajde. Ta marrim mirë këtë valixhen. Opa, ta ngjisim këtu. Amar, të lutem, bëj një kontroll. Ç'a është ajo? Ç'a ka punë? Kungu. Nuk lejohet. As këto nuk As lejohet. kjo. Qa ka minon? Ka Nuk- në gjë? Nuk lejohen ushqimet, ujrat. Keqe nona se jam të ikë për në Amerikë, edhe quni mi ka kërku se ka dhe grun shtatzan dhe ka kapi nepsat e do të kastraveca të ushi. Ka bëj dhe qik nona byrek aty me gjizë shumë e mirë, ta japi copë pastaj. Keqe nona, mos se du t'i marrë me vete këto. Po mund t'i blesh në Amerikë ato. Po jo me ku ka kastraveca të ushi si të Shqipëris, po byrekun, ku ta gjej unë atje? Po nuk Keqe lejohet. nona. Shifë. Nuk ka si gjë. Po dy kavanoza me non janë, nuk janë asi gjë, dy kavanoza janë. Po dy Kavanoza kusho aty ti? Zonjos, Pes aty. bëni mbrapa. Edhe dy kavanozë. Çfarë do të bëj? O nona, po çfarë duke për 20 orë, nona? Nuk korruptohemi, jo. Uleni nuk zërin. korruptohemi. Jo, Keqe nona, lej nonës këto kavanozat. Jo, futi mrena se i du prapun këto. Po nuk Ose mi ka lejohet. qërku quni mua këto. Gjuna, ata lëmë se gjuna. Na ka ndodhur një problem, ju lutem. Prisni. Po nuk korruptohemi. Qetësi. Ajo do të Shifë më sa thënë. janë. Po ti korruptohesh. Jo, po të pyet, unë vetëm po them. Nuk Prisni. korruptohesh. Prisni aty. Keqe nona të lutem. A goca do pushosh ti herë? Po ha pra tani Pushosh pak pra tani? shpejt. Keqe nona Shtyuni më sa brapa. mirë që ke- Do ta lëm apo? Shafsh nonën leti marrë E të lëm kavanozat vetëm me një herë, vete. por nuk korruptohemi. Një lekët jepi. Urdhëro, nuk korruptohemi, herë tjetër nuk lejon. Okej, marrë me vete. Hajde. Tiro. Vajza mbani radhë. O, po Shumë të papërqeshëm. nona, Rashun Na që ka të ndodhur një problem, rashun ju që të lutem. fal, por herë tjetër Amar, e falë këtë herë. pa. E falë. Okej, faleminderit, mund të ulesh, Amar. Në ëndrat e ti, a i dëshiron që t'jetë një basketbolist, por në jetë ka shënuar pikët maksimale tek zemrat e gjithë spektatorëve. Jon! Përshëndetje. Mirë se vjen. Mirë se u gjej. Jon, Po, atëre, kjo është klasa jote. po. Janë shokët e tu të ngushtë, shoqet e tua të ngushta. Ulu, sepse sa po ka ardhur mësuesja, ai është vendi yt. Përshëndetje nxënës. Mua sapo më ka njoftuar që kam një mbledhje në drejtori. Joni, ti me qenë se je senatori i klasës, duhet të mbash qetësi dhe rregull. Unë po largohem, për çdo gjë më lajmëro. Vajza, ju lutem ju. Vajza, Kashe. Ama çake. Vajza që po i Ha bada që rimi. Rimi bada që. I që da të O çuna. Çuna se ju çojë të dy drejtori. Ej, çfarë është kjo zhurmë kështu? Ti Do shkoj në drejtori dhe do lajmëroj dhe zyshën kujdestare, shumë turp. Jo, do largohem. Tor, qa tor, ba, e ka tjeve, qa ke ba, e se do çoj të dy drejtori për. Veshti me sy mo, Do çoj të dy drejtori. Joni, ka mundësi marë si në se ka... Susi, qetësi, çfarë po ndodh këtu? Ç'është gjithë kjo rëmuj? Joni, fillon të zjenin. kush po zje? Pse gënjen, Jon? Po unë çop. Pse po gënjen? Nuk po gënjen. Pse po gënjen? Sa po Zati po Vera. Ti je senatori, pse se mbajtë qetësi? Senatori, ç'ti më
Nuk u mbajnë ato. Kjo nuk është e Nuk i mbajnë ato. Joni nuk po bën zhurmë. Ka dy raste. Joni, më thuaj të vërtetën, kush ka bërë zhurmë nga këta? Po grindën. Djalin bank parë, djalin bank dytë dhe dy vajzat ne nuk kemi po bërë. luanin. Sadi po bën të zhurmë. Nuk po bëja unë. Jo, Se gënjen Joni, s'ke ma me atë Sadi. Joni po gënjen. Jo, Sadi nuk bëj më me hatër. Ju të dy? Sadi nuk bëri gjë, po bënte detyra. Ju të dy çoni dhe dilni për jashtë nga klasa. Zyshe, them diçka? Zhurmë më të madhe e bëni Joni, kujdestarin që e le, senatori, ai bëri zhurmë më të madhe. Ai bëri zhurmë më të madhe. Të mos bëni xhurmë, nuk bëre gjë. Jo, është e vërtet. Ti Ishte nuk isha vërtet kjo autoritet që sapo në the? klasë. Jo, nuk më pëlqeu. Unë përpiqem të ndaja. Shumë zhurmë ishte në klasë. Ne nuk po bëjmë. Çe ti bëj propozicion? Ishin dy vetë që po ngritën. Si senator, nuk e mbajtë punën. Qetësi. Jo, më vjen keq. Jon, po ku mbaheshin ata, po hajde këtu. Faleminderit mësuese, shkoni Joni në vendin e tim. Fëmi, pas menaxhimit të situatave do të nisim me super sfidat. Kam një pyetje për publikun. Dy mendje, a bëhen dot një e vetme? Edhe po, edhe jo. Atëherë le ta vërtetojmë në sfidën e parë. Vio fjalin. Loja e parë kërkon shpejtësi dhe mpretësi. Diku pas ekranit rri fshehur një zë që do të fillojë një fjali dhe ju duhet ta përfundoni me fjalën e parë që ju vjen në mendje. Dyshe e parë që nis lojën janë Harber dhe Jon. Fëmijë, ju këshilloj që të thoni përgjigje sa më origjinale dhe të veçanta, por kujdes, nuk duhet mendojeni gjatë. Në momentin që mbaron fjalia, ju duhet përgjigjeni menjëherë. Jemi gati? Po. Filloj me fjalin e parë. Për ditëlindje, unë dua dhurat një libër të bukur që ta lexoj. Sa po hap syt në mëngjes, mendoj për Se si do ta vazhdoj ditën. Shkollën. në shkollë, nuk duroj dot Kur mësimi është i lodhshëm. Kur spionojnë. po të kisha një dyqan, do shisja Do të shisja Rroba ushqime. sportive. ha tani. Mos bëj sikur nuk e di që unë nuk kam, Nuk kam fjetur dje. nuk e prisja fare që ti të më thoje, Je shumë budallaqe sepse si ka Që bërë nuk do fetosh Power Kids. për herë të parë, sot do t'rregoj që unë jam, një vajzë më e mirë nga se ju mendoni. unë kur nuk do të Bëja një profesion që nuk më pëlqen. rri larg nga Grupi i vajzave që hapësh thashë them. Qarpërinj. gjyshin e dëgjoj vetëm kur Vërtet. Më plotson dëshirat. Kur shoh babin pa krehur, i them, Gjanë si i riq. Rregulloj pak flokët. gjëja e parë që bëj kur nuk më sheh njeri është Filloj të kërcej. Krijojnë ndonjë batut. unë mendoj se Xhaxhi Aureli ka shumë frikë nga Të mos qeni në Ka spital. shumë nga gjilpërët. Ta pyesim pak Xhaxhi Aurelin, u thanë dy për ty. E para nga të mos qenit në spital dhe e dyta nga gjilpërat. Cila është e vërtetë? E vërtetë është që kam frikë të mungoj në spital, ndërsa nga gjilpërat jo s'kam frikë fare. Faleminderit. Mund të uleni. Radhën e ka Haris dhe Amar. Jemi gati. Atëre i lëm dy konkurrentët të përqëndrojnë dhe fjalit i vijojnë Haris dhe Amar. Filloj. Mos, harrova t'i them mamit që U vrava duke luajtur. Harrova bonën për në shkollë. të them të vërtetën, ti më ngjan me Motrën time. bëj kujdes. Mos më detyro të Bërtas. Luaj me ata që nuk dua. babi nuk e di akoma që un jam Rritur I shumë. dashuruar. sa herë që bëj dush, këndoj këngën, E Michael Jackson. do të përqafoja nëse Më bën të qaj. Çuni mirë. kur shoh këtë që kam në krah, i them vetes, Ky është i Do mirë. heqon.
Mami, kur nuk duron dikë, thot: Boll të lutem. Ik se dua 3 vetëm. Mami, merr kod kur she? 100, mua dhe vuajnë duke u zënë. Kur shtrëngojmë shumë, Mund të bërtas, kapin emocionet. kur mbyll syt, mendoj vetëm për Një vajzë, Power Kids. kur nuk them të vërtetën, unë bëj be për kokën e Qenit, babi. Po ky gjatë Gjerditi, pse bën si I keq. Po pse të dy më thatë si çuni keq? Unë bëj si çuni keq. Jetë shumë i mirë, është e kundërta. Është e kundërta. prandaj thash. Okej. Se Shikoni ç'bëhet për ju, shikoni. ti je shumë i mirë. Mund të uleni, faleminderit. Ndalesa e radhës do të jetë në ishullin e historive, ku fëmijët do të jenë autor të ngjarjeve të tyre, në rubrikën Histori me pengesa. Fëmijët do të na marrin me vete në histori përmes imagjinatës. Për secilin prej Power Kidsave do të shfaqet një foto. Ata do të nisin të tregojnë historinë nisur nga ai vend, por në momente të ndryshme unë do të ndërhyj për të shtuar elemente që mund të ndryshojnë ngjarjen. Fillojmë me Amar. Amar. Atere, të shohim pak se si do të kaloj Amari historinë me pengesa dhe në histori do t'jesh në kopërsh zoologjik. Jemi gati, kemi 90 sekonda, ti fillon historinë. Fillon. Unë i kam shumë qef kafshat, kështu që i thash mamit, o ma, pse nuk shkojmë në kopshin zoologjik, do të kënaqemi shumë atje, do të jetë shumë bukur. Unë kam qenë një herë me shkollën, por dua ta shikoj prapë se çfarë kanë bërë atje prapë. Mami tha shkojmë me shumë kënaqësi, vetëm se do shkojmë pas një muaji. Pret dot? Po pres, por i kam aq fiksim kafshët sa që edhe ndonjëherë mund të qaj për dëshirën për të shkuar atje. Shkojmë në kopshin zoologjik dhe kafazi i parë që dua të vizitoj është Kafazi i majmunit. Por thash me vete, pse kanë vënë majmunin në kafaz? Ai është një kafshë e mirë që nuk të bën dëm. Por shikoj mamin që thot sa i bukur. Kërko dëgjohet një zë. Luani ka dalë nga kafazi, duhet të largoheni me vrap. Unë jam i fort, do dal lumë para ti. Në fakt kisha frikë, por doja të bëja pak të fortin sepse kisha një vajzë që dashuroja përpara. Fillojmë të vrapojmë me mamin. Filloj të vraponte dhe vajza. Në një moment vajza rrëzohet, bie për tokë dhe unë nuk dia ç'të bëja. Ti ka me vrap nga Luani apo të shpëtoja vajzën që më pëlqente. Si gentil që jam, zgjodha të shpëtoja vajzën. E mora në krah dhe pastaj fillon të vraponin të dy bashkë. Ndërkohë atë Luani përpara, edhe fillon. Mos ki frikë se unë jam dhe aktor, por ky që ka vërtet vrap. Isha shumë i të mërruar. Vajza më tha, Amar, të lutem më merr në krah. E mora në krah, ishte shumë e rëndë. O, bo, si do vrapojmë. Por pra se prapu bëra i fort. Ja dole? Po. Mrekulli. Mund të ulesh. Dhe radhën për histori me pengesa e ka Joni. Joni, historia jote me pengesa do të të çojë në një resort. Je gati? Po. Fillojmë. Një ditë të bukur vere, mami më tha që do të shkonim në një resort nga Saranda. Unë isha shumë i gëzuar dhe bëra gati valixhet. Sapo babi mori makinën, i futa dhe u bëra gati për të u nisur. Sapo mbrim në resort, del recepcionistja dhe thot: "Ti je Joni Power Kids, të lutem një autograf." Patjetër, po mos më mburrni shumë sepse nuk i kam qef që kur mburrem, jam djalë modest në përgjithësi. Po, patjetër edhe
morëm çelësa dhe unë nisëm për tek dhoma janë. Shkojmë në dhomë dhe dhoma për hir të së vërtetës nuk ishte edhe shumë e mirë. Mua s'më pëlqeu fare. Dhe mami më tha, "Jon, do të shkosh të flasësh me recepcionisten dhe të na rregullosh që të na ndroj dhomën." Shkoj poshtë dhe i them recepcionistës, "Më falni, por nëse keni mundësi, mund të jepni një dhomë tjetër?" Tani jetë prove, mendon se je Joni Power Kids dhe duhet të bëjmë favore? Jo, nuk përkërkoj një favor shumë të rëndësishëm. Thjesht nuk na pëlqen dhoma dhe nëse keni mundësi patjetër, nuk po e këmbgulim. Sonde përpiquni të flini aty ku jeni dhe nesër do të shohim se çfarë mund të bëjmë. Ndërkohë, mund të shkoni në sauna. Aty është një vend fantastik dhe me pishinë të brendshme. Patjetër, ja, të ikit i them mamit edhe ose babit, kush do të vi me mua. Shkoj në dhomë dhe i them, "Babi, do vish me mua për tek pishina?" "Mirë," thotë ai, "vesh rroba banjot edhe vjen me mua poshtë." Unë harrova rroba banjot, i vesha dhe shkojmë poshtë. Kur kthehem në dhomë, shikoj lëre. Mund të ulesh, okej, vjen Haris. Haris, je gati? Po. Atëherë, ti do të kesh një histori me pengesa tek dasma e tezes. Kjo është tezja jote që po martohet. Filloj. Këtë ditë, sot kishte ditëlindjen, do martoj tezja ime. E kishte burrin simpatik. E kisha qef, sa i më qasë më blinte. Dhurata, patatina, biskota. Vishem dhe bëhem gati. Marë makinë, shkoj me mamin në makinë, bashkë me babin. Hipën timonit babi dhe me 50 në orë shkon. Rrugës shikojmë edhe makinat të tjera që po vinin. Ishte shumë bukur. Kur shkojmë ke vendi dasmës, më del përpara burri tezes, ai që sapo martoi dhe po thot, "Tani Haris, mos mendoj që do të blej gjithmonë dhurata, unë tezën tënde e mora për grua, kështu që dhuratat të t'i blej në një që do të martohet me tezën tjetër." Okej, s'ka problem, filloj dasma. Qa muzike kishte, dëgjoj deri në qytetin tjetër. Filloj kërcimi, unë po vallëzoja me mamin, dërsa babi me gjyshin. Gjyshin ngeli vetëm, po vallëzonte aty vetëm dhe kërcente klasik. Pata një uri të jashtëzakonshme dhe thash, "Okej, por këto pjatat kur do na vinë se këtu nuk po del gjë." Shkoj dhe pyes kamarierin, kamarieri thotë, "Do presësh edhe gjysmore." Bo, i them mamit të më japi nga ca lekë sepse kishte një dyqan aty afër. Shkoj të blena një gjë për të ngrënë sepse po vdisja. Nuk e prisja dot gjysmore sepse ishte shumë. Dhe kur vi dhe kthehem, shikoj që në tavolinë ishin pjata pa fund përpara dhe një vajzë e bukur që po më thoshte, "Haris, këto janë të gjitha për ty." Faleminderit, i them. Mos! Mund të ulesh, vjen Harper! Harper, jemi gati? Po. Historia e Harper do t'jetë në një autobus. Je gati? Po. 90 sekonda, filloj. Isha në një autobus me mamin, po mendonim të dilnim për të shkuar për pazar. Mendonim të blenim rroba të reja që të dukeshin më bukur të dyja. Dhe pastaj po mendonim të shkonim në një supermarket për të bler ushqime. Hypim në autobus dhe ulemi në një vend kur afër meje ishte një zonjë e cila për hir të së vërtetës djeva një erë të pakëndshme. Dhe i them mamit, Mami, ajo zonja e lëshon këtë erën këtu? Mami përgjigjet po, por gjithsesi ne duhet të tregojmë të sjellshëm ndaj çdo kujt, kështu unë nuk përpoqja t'i liroja vendin tim. Ajo pranoi dhe ul, por gjithashtu edhe mami u ngrit pasi nuk po e duronte dot dhe erdhi mbrapa meja. Ndalojmë në stacionin e parë dhe aty hypën një njeri i dehur dhe shikoj që po drejtoi drejt meje. I them mamit, me mua e ka ky njeriu apo po e zën kot në përgjithësi? Mami përgjigje ndoshta jo, po më duket sikur është i dehur, kështu më mirë qëndro larg ti dhe hajde më këtej. Unë nuk e dija çfarë të bëja, kështu dëgjova mamin, por ai po afrohej te mua. Më pas unë përpiqesha të largohesha sa herë më shumë, derisa mami doli përpara meje dhe i tha, kështu u mërzitëm pasi ai nuk po na dëgjonte dhe pa afrohej si i çmendur. Në stacionin e radhës hypin 2 kontrollor për të kontrolluar biletat, por unë kisha harruar biletën time. Nuk dija çfarë të bëja dhe ato më kërkuan biletën. Shpëtove, se mbaroi koha. Mund të ulesh Harper.
Stacioni i radhës do t'i dedikohet prindërve. Sfidajnë e prindërve është që të ndërtojmë një imazh sa më të dashur dhe sa më të shëndetshëm tek fëmijët tanë. Kjo sfidë do të tregojë se si fëmijët i perceptojnë prindrit e tyre. Rikthehet rubrika Kur e mendon. Fëmijëve dhe prindërve do t'ju shfaqen dy imazhe, ku aty mund të gjenden objekte, ushqime, fenomene apo çdo gjë tjetër. Këto foto do të përshkruajnë karakterin e prindit. Theksoj që parukicat janë me kufje dhe nuk e dëgjojnë se çfarë thot prindi i tyre. Përbalë nesh kanë zëvëndet Jon dhe mami Ergesa. Cila foto nga të dyja përfaqëson mamin? Ndërkohë Juria mund bëjë edhe pyetje në fund. Filloj me dy fotot e para. Syze dielli. Syze dielli. Dritare. Dritare. Orë me zile. Mas gjumi. Kafe. Çaj. Pranver. Pranver. ChatGPT. ChatGPT. Pollum. Pallua. Film në shtëpi. Film në shtëpi. Uj. Uj. Letër. Laps. Ka në një pyetje Juria? Pse mas gjumi mamin? Është pak gjumashe të në drejtën. Edhe një tjetër. Të dy ju zgjodhët ChatGPT-n. Logon e ChatGPT-s. Pse e përfaqëson më shumë me të se sa me FaceApp? Mami nuk e përdor FaceApp-in dhe ndoshta e përdor ChatGPT-n për punë. Faleminderit Jon, faleminderit mami Ergesa. Radhën e ka Haris dhe mami e Jona. Jemi gati dhe fillojmë me dy fotot e para. Fillojmë. Flutur. Flutur. Shkencëtare. Shkencëtare. Sheqer. Sheqer. Spotify. Radio. Mburoj. Buroj. Margarita. Margarita. Natë me yje. Natë me yje. Tru. Zemër. Hudhër. Hudhër. Po. Po. Në një pyetje Juria kam. Arisi një ka shumë mirë mamin. Mburoj, për ty çfarë është? Që e përfaqëson mamin si mburoj? Gjithmonë i mbron të tjerët, sidomos mua dhe vojnë. Faleminderit, shkon Haris dhe mami e Jona. Radhën e ka Harper dhe mami Blerina. Ja ku janë nën e bi. Filloj me dy fotot e para dhe cila nga këto foto përfaqëson mamin tënd. Fillojmë. Diamant. Diamant. Valigje. Valigje. Fasule. Fasule. Doktor. Doktor. Nuse. Nuse. Fshat. Qytet. Kuti çokolatash. Kuti çokolatash. Pik. 50 km për orë. 50 km në orë. Fole. Fole. Faleminderit. Julia ka pyetje? Pse zgjodhe qytetin, mami zgjodhi fshatin? Ajo shikon veten si fshat më shumë se qytet. Sepse mami gjithmonë kur ka qenë e vogël, më ka thënë që kur ka qenë e vogël ka dashur gjithmonë të vinë në qytet, prandaj edhe unë shkova me atë mendim. Mirë, faleminderit. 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 Të fundit për këtë rubrik janë Amar dhe mami Ornela. Nëse jemi gati, filloj me dy fotot e para. Cila foto përfaqëson mamin tënd? Ja ti ndjekim.
Dhomë klasike. Dhomë klasike. Portokall. Portokall. Netflix. Netflix. Portofol. Bank. Pemë fruta. Pemë fruta. Byrek. Perime. Lëng frutash. Shampanjë. Ujë sapun. Make-up. Dele. Dele. Tullum. Tullum. Ishin këto përgjigje tyre Juria. Amar, midis lëngut e frutave dhe shampanjës, pse zgjonte shampanjën për mamin? Mami ti pëlqen të jetë klasike dhe moderne në të njëjtën kohë dhe shampanja i pëlqen të jetë si kur me Netflix, pive shampanjë me babin se shoqëron. Shkon me dhomën klasike, domethënë një gotë shampanjë. Shkon. Dhe tregon që ka dashuri për babin dhe kënaqen duke pirë bashkë. Po ti e paske romansën në shtëpi gjithkohës me sa shofun, prandaj që ke edhe vetë shumë romantike. Faleminderit, mund të shkoni. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të gjysmë finale së parë në edicionin e 9 të Power Kids. Kemi kaluar me sukses 4 destinacione sfiduese dhe tashmë jemi gati për të zbarkuar në një ishull ku gjuha e trupit është ligj. 4 fëmijë do të përballen me pantomimat. Power Kidsa, tashmë është radha e Anës që t'ju tregoj disa mini histori dhe ju do të përktheni me lëvizje atë që Ana do t'ju thotë. Veshët 4 dhe sa më elastik me trup. I pari do të vi Haris. Haris, gati? Po. Le të fillojmë. Unë kam një djalë teze 1 vjeç që e dua shumë dhe mami më tha, do të shkojmë pak nga tezja? Unë u gëzova shumë. Nisemi dhe kur mbërritëm, tezja më puth në të dyja faqet. E përqafoj edhe unë dhe më thot, do merresh pak me të voglin? Unë i them, pa tjetër. Shkoj në dhomën e ti dhe ai ishte ullur për tokë mbi tapet. Ulem edhe unë me të. Ja marrë të 2 doçkat në duar dhe duke ja tundur sa majtas djathtas, filloi të këndoj. Në një moment, ai më gjua në faqe. Mua syt xixa. Ai qeshte me të madhe dhe kujtonte se luante dhe unë i thoja, po jo kështu, se më vrave. Pa pritmas, ai fillon të qaj. Unë u ngrita, e mora hopa në krah, edhe po e qetësoja, po ai nuk pushonte. Në një moment, po më tregonte me dorë një makinë të ndërtuar me Lego. Sa po ja dhash, ai u gëzua dhe filloi të qesh. E mori dhe e futi në gojë. Unë nxitova t'ja marr nga goja dhe një cop Legoje i mbeti në gojë. Ai e mbylli gojën dhe unë po mundohesha t'ja nxirja nga goja. Në një moment, hop, e ka përceu dhe i mbeti në fyt. Syt ju zmadhuan. U bëi kuq flak dhe me zi po merrte frym. Unë e lash në tapet dhe vrapova të thras tezen. Kur tezja erdhi dhe e pashtu, i ra të fikët. Vjen mami im, e merr të voglin dhe e mbështeti me shpinë në gjoksin e saj. Ajo filloi ta shtrëngonte duke e shtypur në kraharor. Në një moment ai, fap, e nxori copën nga goja dhe filloi të merrte frym normalisht. Mami ma la mua në dorë të voglin dhe shkoi të sillte tezen në vete. I hodhi ujë në fytyrë dhe tezja u përmend. Unë u çlirova nga ky ankth dhe nga gjithë ngarkesa ja plasa një të qari dhe aty kuptova se me fëmijët duhet të jemi shumë të kujdesshëm se çfarë ju japim në përduar. Faleminderit Haris, mund të ulesh. Radhën e ka Harper. Harper? Po. Je gati për të ndruar profesion të kthesh një aktore? Në rregull.
Unë jam pak gjumashe, edhe me zgjohem. Kur vjen mami pranë shtratit, unë kthehem nga ana tjetër edhe mbulohem me jorgan. Ajo zbulo, unë bulo. Ajo zbulo, unë bulo. E derisa më del gjumi. Ngrihem nga krevati dhe shtrishe me gjitha. Kërcas kokën nga të dyja anët edhe kërkoj shapkat. I vesh dhe shkoj në tualet. Pastaj dal, dhe gjëja e parë, laj fytyrën, laj dhe qafën, pastaj laj dhëmbët, laj edhe sqetullat, marr tharsen e flokëve dhe thaj sqetullat, një herë njërën, një herë tjetrën dhe i bëj me antidjers. Shkoj për të ngrënë mëngjes dhe mami më kish bërë 2 vezë aiba omlet. Duke ngrënë, shoh në televizor Aldo Morning Show. Aldo kish mbuluar fytyrën si zakonisht dhe ishte lidhur me reporterin e Fierit. Ai tregonte një histori dhe vetëm qeshte. Pastaj, mori 2 shtizat dhe filloi të bënte triko. Aldo tha, publicitet, dhe del një serial turk. Lufte madhe me shpata. Ata kishin hipur mbi kuaj dhe kalëronin me shpejtësi. Në një moment, del heroi kryesor dhe ngret dorën duke thënë: "Ndaleni luftën se po vjen sultanesha." Ajo erdhi, rënd, dhe të gjithë u përkullën para saj. Ajo kishte një kuror të madhe dhe një pëlhur që i mbulonte fytyrën. E ngriti pëlhurën dhe kur zbuloi fytyrën, u vërtita, "Ua, po kjo më ngjaka mua." Imagjinova veten sultanesh. Sultanesha e Power Kidsit dhe po ecja si ajo. Toka dridhej në këmbët e mia. Të gjithë në gjunjë. Vetëm 3 persona që ndronin në këmbë. Haris, Amar dhe Jon. Dhe unë u them, luftëtar Haris, Amar dhe Jon, ju do t'jeni komandantët e ushtrisë time, po sultanesha jam vetë. Ata u përkullën letë, dhe teksa unë vazhdova rrugën, ata erdhën pas meje. Në atë moment, po ndjeja që toka po lëkundej, e po shkundej. Dëgjoja një zë që më thriste, "Harper, Harper, do bëhesh vonë." Hapa syt dhe kuptova që më kishte zënë gjumi në karrige. Faleminderit Harper. Dhe vjen Joni. Atëherë. Jon, je gati? Po. Fillojmë. Nisemi me familjen për në Madrid dhe do të udhtojmë me avion. Erdhi momenti. Ngjisim shkallët e avionit dhe stewardesa na tha: "Mirë se vini në avionin ton." Wow, një super avion. Na kishin vënë në rreshtin e parë. U ula, lidha rripin e sigurimit dhe vjen stewardesa dhe më jep një lëng portokalli. E falenderova dhe piva dal nga dal me kënaqësi. Në një anë kisha mamin dhe në tjetrën një spanjolle në moshën time. Avioni u nis. Unë shikoja nga dritarja, sa bukur. Pas një ore udhtim, filluan disa turbulenca të forta. Unë tundesha i gjithi. Nuk ishte dhe aq këndshëm, por nuk kisha frikë. Mami ishte në gjumë, as nuk e mori vesh fare se ç'bëj. Kur në një moment, dorën time e preku spanjolja, e shtrëngoj dhe më thot: "Tengo un poco de miedo." Edhe mami i saj po flinte, ore të gjitha mamat në avion në gjumë. Unë nuk e kuptova çfarë tha dhe ngrita supet. Ajo filloi të dridhej dhe më fliste pa pushim. Unë i bëja shenjë që nuk kuptoj. Ajo më thot: "Mi corazon, esta temblando." Unë e dija që corazon i thojnë zemrës, po çfarë lidhje kishte me zemrën? Unë i bëj shenjën e zemrës dhe i them në shqip: "Edhe unë të kam zemër." Ajo më bën me shenjë që të më tregonte që zemra e saj po dridhej. Dhe unë i bëj me shenjë duke e pyetur: "Zemra jote po dridhet për mua?" Dhe ajo më thot: Jo, nga frika." Unë instiktivisht e përqafova dhe ajo u struk pranë meje. E mbaja të përqafuar dhe më erdhi një arome e mirë parfumi. Ajo dridhi, unë merja frym thellë. Në moment, zgjohet mami im dhe më shet të përqafuar. Unë mbylla syt sikur më kish gjumi dhe në fytyrën time kishte një buzëqeshje të lehtë. Faleminderit, Jon. Radhën e ka Amar.
gati? Po. Erdhi konkursi I densit dhe shkolla më zgjodhi mua si përfaqësues të saj. Do të konkurroja në disa disiplina. Shkoj prapa skene dhe zhvishem. Heq këmishën, pantallonat, këpucët dhe vesh rrobat e baletit dhe atletet. Kisha emocione. Ndërkohë në skenë thrasin emrin tim. Dola. Filluan duar trokitjet dhe muzika e parë ishte rryma moderne. Fillova të bëj lëvizje nga më të ndryshmet, nga më të bukurat. Kisha një energji fantastike e gjithë bota ishte vetëm e imja. Pastaj muzika u ndal. Afrohet një vajzë balerin që ishte aty enkas për kërcimin klasik. Dhe unë e shoh. E dini që më pëlqeu? Vendosa njërën dorë tek beli I saj, me dorën tjetër I kapa dorën dhe filloi një vals. Unë rrotullohesha me të. Hapat e mi ishin shumë elegant dhe u futa në një botë ëndrash. Ah, sa bukur që ishte, po shijoja çdo moment. Doja të zgjaste sa më shumë. Por muzika ndaloi dhe vjen kërcimi I fundit, vallja popullore. O Zot! U elektrizova I gjithi, nuk më mbante dheu. Publiku ishte ngritur në këmbë dhe kërcente me mua. Hopa Mari! Hopa! Një ovacion I madh më shoqëroi deri në fund. Të gjithë po kënaqeshin, po e shijonin pafund. Më në fund mbaron gara. Përshëndeta dhe po prisja pas skene. Pasi konkuruan të gjithë, del kryetarja juris dhe thot: sot ishit të gjithë të mrekullueshëm, por dy më të mirët ishin Amar dhe Redi. Dhe garën sot e fiton, zemra po më rrifte fort, thonjtë e gishtave, po I haja pa e kuptuar, doja shumë të fitoja dhe ajo thot, e fiton Redi. Unë u lëshova I gjithi, po nuk e dhash veten. E përqafova Redin dhe I urova sukses. Ndërkohë publiku filloi të thëriste: Amar, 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 Amar. Dhe ky ishte çmimi më I madh që mund të merrja. I putha me dorë të gjithë dhe vazhdova me besimin se një ditë unë do ta fitoja çmimin e densit. Faleminderit Amar. Ke kërcyer shumë bukur, mund të ulesh. Ndërsa tani duhet të dini se sapo keni prerë biletën për territorit e Mr. Ardit. Më duhet të pranoj se kisha javë që e prisja këtë moment. Kjo ndalesë kërkon dije, shkatësi dhe memorje. Këta do t'jenë 3 elementët aleat për ju në lojën rithëruese, kuici memorjes. Quna dhe goca, ju bëjmë e dije se në këtë garë jemi bashk në një skuadër. Për 90 sekonda, unë do t'ju tregoj 15 pyetje kuici, rregullisht I thjesht po I pamëshirshëm. Një përgjigje gabim dhe me një frym kthehemi nga fillimi. Mbani mend përgjigjet dhe e para vjen Harper. Jemi gati? Po. Fillojmë. Liçeni I Tiranës është natyral apo artificial? Artificial. Peshku ka hala apo kocka? Hala. Bleta e merr nektarin nga lulet apo gjethet? Lulet. Në palmë rritet mangoja apo ananasi? Ananas. Sakt. Ndimësit e babagjyshit janë zanat apo elfët? Elfët. Tomori është mal apo vargmal? Mal. Pandat jetojnë në Kinë apo në Afrikë? Në Kinë. Uji burimit del nga ret apo nga toka? Nga toka. Gjitarët kanë gëzof apo pupla? Gëzof. Dita është më e gjatë në verë apo në dimër? Në verë. Rruga e kombit na lidh me Kosovën apo Sarandën? Sarandën. Jo, me Kosovën. Liçeni I Tiranës. Artificial. Peshku ka hala. Bleta e merr nektar nga lulet. Lulet. Në palmë rritet mangoja apo ananasi. Ndimësit babagjyshit janë elfët. Tomori është mal. Pandat jetojnë në Kinë apo Afrikë? Uji burimit del nga toka apo toka. Gjitarët kanë gëzof apo pupla? Gëzof. Dita është më e gjatë në verë apo në dimër? Rruga e kombit na lidh me Kosovën apo Sarandën? Kosovën. Sakt. Njeriu ka më shumë kocka si fëmijë apo si I rritur? Si fëmijë. Sakt. Para pasqyrës she barkun apo kurrizin? Barkun. Hekur I fundoset në ujë apo në ton? Në ujë.
Jo fundoset. Liçeni transnaturale për Në artificial. Hala. Leta merr nektar nga lulet apo nga Lulet. gjetë. Në palmarit të mangoj. Ananasi. Dimsi të baba Julian. Elfët. Tomori është po pandat jetojnë në Kinë apo në Afrikë. Uji burimi dhe lgarit apo nga toka. Toka. Gjitarët kanë Kosovë. Dita është më gjatë në verë, por rruga e Kopit na lidh me Kosovën. Me Kosovën. Njeriu ka shumë kocka si fëmijë apo si fëmijë. Mbritëm deri në 14 pyetje. Radhën e ka Amar. Jemi gati? Po. Okej. Atëre, faleminderit. Fillojmë. Dhe vetë ndodhe në Antarktida apo Sahara? Sahara. Milingona jeton në kope apo koloni? Koloni. Hëna është planet apo satelit? Çfarë? Hëna është planet apo satelit? Si përfundim gjeli bën apo nuk bën vezë? Nuk bën. Romeo dhe Julieta është tragjedi apo komedi? Tragjedi. Më të ulta janë malet apo kodrat? Kodrat. Në hartë veriu është lart apo poshtë? Lart. Fishekzjarët ndizen në fitil apo në kandil? Fitil. Flamurën e Shqipërisë e qepi Marigona apo Marigoja? Marigoja. Kanguri jeton në Afrika apo Australi? Australi. Titaniku është ani apo në ndece? Ania. Dirigenti drejton orkestrën apo trupën e baletit? Orkestrën. Oktapodi ka 8 apo 10 tentakula? 8. Piloti drejton trenin apo avionin? Avionin. Llogaraja është vend malor apo detar? Malor. Sakt 15. Vjen Joni. Jemi gati? Po. Lopa bën djath apo qumësht? Qumësht. Qeni leh apo mjaullim? Leh. Hëna rrotullohet rreth tokës apo diellit? Tokës. Fundjava ka 2 apo 3 ditë? 2. Sekreti mbahet apo tregohet? Bahet. Lumi drindit është i kripur apo i ëmbël? Jëmbël. Tubat e ujit i rregullon elektricisti apo hidrauliku? Hidrauliku. Dielli është yll apo planet? Yll. Çmimet Nobel jepen për shkencë apo për sport? Shkencë. Zogu ndërton fole apo strofu? Fole. Rrush i rritet në pemë apo në vreshta? Vreshta. Gjuha shqipe ka 6 apo 7 zanore? 7. Shkolla e parë shqipe ndodhet në Korçë apo Gjirokastër? Korçë. Toka kam shumë tokë apo ujë? Tokë. Uj! Lopa bën djath apo qumësht? Qumësht. Qeni le apo mjaullin? I le. Hëna rrotullohet rreth tokës apo diellit? Tokë. Fundjava ka 2 apo 3 ditë? Sekreti mbahet apo tregohet? Mbahet. Lumi drindit është i kripur apo i ëmbël? Ëmbël. Tubat e ujit rregullon hidrauliku. Dielli është yll apo planet? Çmimet Nobel jepen për shkencë apo për sport? Zogu ndërton fole apo strofull? Fole. Rrushi rritet në pemë apo në vreshta? Vreshta. Gjuha shqipe ka 6 apo 7 zanore? 7. Shkolla e parë shqipe ndodhet në Korçë. Toka kam shumë ujë apo tokë? Rufeja është tingull apo dritë? Dritë. Sakt 15 përgjigje dhe për Jonin. Dhe vjen Haris. Jemi gati. Po. Fillojmë. Mirë se erdhe apo mirë se u gjeta? Si thua mikut që të vjen në Shqip? Mirë se erdhe. Cila vjen e para, darka apo dreka? Dreka. Kokoshkat bëhen nga gruri apo nga misri? Misri. Kur ecim në dëbor, lëm gjurmë apo shenja? Ksamili është ishull apo gadishu? Ishull. Gjirafa ka njolla apo vija? Njolla. Kirushja humbi këpucën apo kurorën? Këpucën. Djathi Gorgonzola është neutral apo i mykur? I mykur. Butrinti është qytet modern apo i lashtë? I lashtë. Ania udhton me vela apo me skela? Me vela. Molla kafara apo bërtham? Bërtham. Jo, kafara. Mirë se erdhe apo mirë se u gjete? Mirë se erdhe. Cila vjen e para, dreka apo darka? Dreka. Kokoshkat bëhen nga druri apo nga misri? Kur ecim në dëbor lëm gjurmë apo shenja? Klamidi është ishull apo gadishu? Gjirafa ka njolla apo vija? Njolla. Kirushja humbi këpucën apo kurorën? Këpucën. Djathi Gorgonzola është neutral apo i mykur? Butrinti është qytet modern apo i lashtë? I lashtë. Ania udhton me vela apo me skela? Vela. Molla kafara apo bërtham? Fara. Kavilja ndodhet në këmbë apo në shpatë? Në këmbë. Halla është motra e babit apo e mamit? E babit. Fasulet janë batha apo drithra? Batha. Topi pihet apo hidhet? Hidhet. Bravo Aris, 15 edhe për Aris. Ishte ky quiz i memorjes. Ju mori malli për avatarin tuaj. Sapo kam marrë në duar hartën e Power Kids dhe ju bëj me dije se jemi në ndalesën e fundit. Supermendja ju ka përcaktuar një mision final. Të tregoni forcën tuaj për të bindur jurin.
Një lojë e re na pret, Ankant! Zonja dhe zotrinj, mirë se vini në ekspozitën më të veçantë me artefakte dhe objekte që kanë bërë histori. Në dispozicion do të keni objekte të ralla dhe ju do t'jeni shitës në Ankantin Power Kids. Se cilit prej fëmijëve do t'i përcaktohet një objekt të cilin duhet që t'ja ushesin antarëve të jurisë. Vlera fillestare fillon nga 1.000 euro. Le të zbulojmë se kush nga fëmijët do t'jap argumenta bindëse dhe se kush nga antarët e jurisë do t'jetë interesuar për të blerë. Ankantin i pari e drejton Amar. Objekti yt i presupozuar që do t'i shesësh antarëve të jurisë është Kapelja e Rita Orës. Do ndihma apo do t'a shesësh vetë? Do ndim. 1. Kjo është e vetmja kapele e aprovuar për Ankant nga familja e saj. 2. Kapelja ka qenë pjesë e garderobës së saj kur përgatitej për eventin MTV Europe Music Awards, ku fitoi edhe çmim. Dhe 3. Nga kjo kapele u frymëzua kompania Adidas për modelin e ri në bashkëpunim me Rita Orën. Mund të fillosh Ankantin tënd. Përshëndetje zonja të jurisë dhe doktor Aureli. Ne po zhvillojmë këtë Ankant sepse paratë fituar nga ky Ankant do të shkojnë për fëmijët që kanë sëmundje të rënda në spital. Dhe atyre do të udhërojmë me çanta shprese. Ka ndonjë ofertë? 1100. 1150. Sa shpejt me... Vetëm për faktin që ky Ankant po zhvillohet për të dhënë shpresë, për të rritur shpresën, unë po kaloj direkt 1500. Faleminderit. 1500. 1600. Ka ndonjë ofertë tjetër? Unë 1700. 1750. Që do të nuk të shkon fare? 1800. Më shkon me flokët e shkurtra, plus që unë koleksionoj kapele, kështu që 1800. Familja vete ka pasur shumë e mera këtë kapele dhe është e qepur nga dora e artizanes më të mirë në botë. Artizanale? 1850. 1900 unë se më pëlqejnë gjërat artizanale përveç qëllimit që ka Ankanti. Ju e dini që Rita Ora na ka dhënë derë nesh si shqiptar se ajo është një këngëtare shumë e mirë. Mos thoni që do një çmim më të lartë kjo kapele. Unë s'po ble Rita Orën, vetëm kapele se atë se arridot. Po kjo kapele është shumë e rrallë. Edhe Adidas ka bërë commercial brand që do të thotë reklame Rita Orën vetëm për këtë kapele. Lëre, mos fol, 2000 euro do ta marr unë. Është e shitur te teta Denata. 2000 euro! Faleminderit, mund të shkosh Amar. I dyti për Ankant është Joni. Jon, është rada jote dhe ti do të shkrish gjithë talentin me cilin objekt? Ky është sanduku i Vasiliqis. Të duhet ndihma? Po. Vasiliqia ishte gruaja e Ali Pash Tepelenës dhe ky ishte sanduku që Ali Pashaj i dhuroi ditën kur ajo u bë pjesë e haremit të tij. 2. Ky sanduk është 220 vite i vjetër. Dhe 3. Ky sanduk është punuar nga mjeshtrat më të famshëm të Janinës, që veprat e tyre shiten sot shumë shtrenjtë në botë. Mund të fillosh Ankantin tënd. Përshëndetje të dashur pjesëmarrës të Ankantin tim. Ky Ankant e ka emrin Power Kids ndihmon. Tani unë do të shpall të hapur Ankantin Power Kids ndihmon. Ky është sunduku që Alipash Tepelena i dhuroi Vasiliqis kur u bë pjesë e ekipit të tij. Ka emocione. Tani, para se të fillojmë, kjo nuk është, ju nuk po bëni vetëm një blerje, po bëni një investim, sepse ky sunduk është krijuar nga artistët e Janinës,
që tani veprat e tyre shiten shumë shtrenjtë. Edhe ju jeni me fat që ky sunduk është para jush. Kush është gati të ofroj 1.000 euro? Me që kanë bërë artistat e Janinës, 1.100 euro do japun. 1.200. Dhe një ofertë tjetër? Po hajde 1.250. Fondet që do të merren nga ky sunduk do të çojnë për shtëpinë e pleqjve këtu në Tiranë dhe në çdo qytet të Shqipërisë. Shtëpinë të moshuarve, dhe shëtoshe. Mirë, me qenë se është për gjyshrit kauza, unë po mendoj t'jap 1.500. Nëse gjyshrit tanë na dhënë gjithçka për ne, tani rradha jonë t'ju është problem. 1.600. 1.600. Edhe do ju them edhe diçka, që ky sunduk është i pajisur është komplet origjinal dhe është i pajisur me certifikat origjinaliteti. Më pëlqen, 1.700. Faleminderit për ofertën tuaj, por do ju them edhe diçka. Ju siç e shikoni, ky sunduk është i bërë me dru cilësor dhe jo dru të përpunuar. 1.900 vetëm që mos e marrë këtë denata. 1.950. Ky sunduk është 220 vjeçar. Edhe tani të themi të drejtën, kanë kaluar 220 vjet. Edhe të jetë në gjendje kaq të mirë duhet të jetë mbajtur nga profesionist. Okej, me qenë se është 220 vjeçar, po jap nga 10 euro për çdo vit, sa bëjnë? Çdo vit po varet për sa do e mbash ti përpara se ta shesësh përsëri. Atëherë unë më shumë se 2200 nuk e blej. Në një ofertë tjetër, zonja? Vajti shumë. Shpallë të mbyllur këtë ankant pa orkitës timon, edhe ky sunduk do shkoj në shtëpi me Xhaxhi Aurelin që dha 2200 euro në fonde. Faleminderit! Radhën e ka Haris! Haris, mirë se erdhe në ankant, edhe për ty ka diçka speciale. Ja ta shohim. Kjo është një foto origjinale e Pjetër Marubit. Dëshiron informacione? Okej. Pjetër Marubi ishte fotografi i parë profesionist në Shqipëri dhe fotot e tij janë pjesë shumë e çmuar e artit të fotografisë. 2. Kjo foto është 145 vjeçare. Dhe 3. Fëmijët në foto i takojnë familjeve të rëndësishme shkodrane dhe kjo është një nga fotot e para në Ballkan me teknologji të avancuar, negativ në xham. Kështu quhet. Okej. Jemi gati? Po. Fillojmë me ankandin. Ju falenderoj shumë që keni ardhur në ankandin tim. Le të fillojmë me ankandin. Kush nuk do të donte që ta blinte këtë foto që ka qenë shumë e avancuar dhe ka qenë një ndër të parat në Ballkan. Ka qenë edhe këtë e ka bërë Pjetër Marubi, një nga shqiptarë profesionist në Shqipëri. Keni ndonjë ofertë? 1.300 euro, sepse jam koleksioniste e fotove të vjetra dhe pikturave. Po ju, Xhaxhi Aurel? 1500. Po ju, teta Gladiola? Mua më shkon aty ke shtëpia ime 1550. Ta dini se ç'kam hequr për ta marrë këtë objekt, sepse gruaja e Pjetër Marubit e mbante në kokën e krevatit dhe ndoshta shikonte ëndra të bukura me të. Sigurisht, e sigurt që dhe ju do të shikoni ëndra të bukura. Tani mendoj se do ziheni për ta marrë këtë objekt. A keni ndonjë vlerë? Dëgjoj lëret jetë në shtëpinë time se shif kam dhënë ëndra të bukura 1650. 1.700. Shiko, cila ishte kauza që ke interesuar ti kaq shumë për këtë? Kauza është që do të blenë karroca për fëmijët paraplegjik, për ata që nuk ecin dot. Dhe për familjet e tyre që nuk ja blinin dot, do t'ja blejmë ne. Ne duam që fëmijët të shikojnë botën si ne, me ngjyrat tona, të barabartë si ne, të luajnë si ne dhe të qeshen si ne, por edhe mund të bëjnë njerëz të suksesshëm në jetë. 1.750, 1.750. Kjo kauzë që nga shumë e rëndësishme dhe shumë sensibël dhe unë do të thoja 1850. Teta Gladiola? 1900. Kush më mirë se sa ju, teta Denada, që merreni me fëmijët çdo ditë dhe i dini nevojat e tyre, se sa rëndësishme janë. Unë mendoj që çmimi 1.900 maksimumi mjafton. Po ju, Xhaxhi Aurel? Po vlerësoj shumë edhe për kushtimin tënd në këtë dhe ofroj 2000 euro. Edhe ju, teta Gladiola, që keni kontakt të përditshëm me ta.
Dhe I dini nevojat e tyre. Keni ndonjë ofertë? Sa doja t'ja lihen Xhaxhi Aurelit, po ti ma këput e zemrën. 2050. Shitet e teta Gladiola, ju falenderoj që u bët pjesë e kësaj nisme dhe Ankanti. A gëzoni. Faleminderit. Faleminderit, 2050 euro. E fundit për Ankant është Harper. Harper, do të japim 3 informacione për të shitur objektin tënd. Ti do të shesësh tek hyria këtë objekt të vyer, që është një qyp I gjendur në amfiteatrin e Butrintit. I do 3 informacionet? Po. 1. Ky qyp vjen nga shekulli I 3 para erës son, nga periudha ilire. 2. Është I vetmi model unik I krijuar me dorë nga poçarët ilir. Dhe 3. Ky qyp është përdorur për të transportuar vajin e ullirit në perandorinë romake. Në rregull. Përshëndetje, e vlerësoj shumë që keni ardhur në Ankantin tim, sepse unë kam një kauzë shumë të rëndësishme. Si fillim, kauza që unë kam është që me të gjitha para që do të fitohen në këtë Ankant, ne do t'i përdorim për të ndihmuar fëmijët që vuajnë nga pasojat e dhunës në familje. Çmimi fillestar I këtij qypi është 1.000 euro. Mendoni se mund ta bleni? Për faktin që ka një kauzë shumë të rëndësishme siç është dhuna në familje dhe për rehabilitimin e tyre, kostot janë vërtet shumë të shtrenjta. Unë do preferoja që të jepja direkte 1.300 euro. 1.300 euro, faleminderit. Ka ndonjë ofertë tjetër? Po të jetë vërtet artizanal, 1.400 euro. Po, është artizanal dhe I punuar nga mjeshtrat e poçarisë në kohën ilire. 1.400 euro. Atëherë, unë dua të shtoj që ky qyp është shumë I vjetër dhe është formuar në shekullin e 3 para erës tonë. Imagjinoni sa shumë histori mund të ketë mbartur ky qyp derisa ka ardhur këtu. Si mendoni, ka ndonjë ofertë më të lartë? 1.450, me që mbartë histori. 1.500. Faleminderit. Gjithashtu dua të shtoj që ky qyp është I vetmi model I krijuar nga mjeshtrat e poçarisë në kohën ilire. Është vetëm një dhe kështu nuk ka mundësi që të bleni një tjetër. Nuk mund ta humbni rastin, apo jo? Është unik, 1.600. 1.700 do japun se po më pëlqen. 1.750. 1.750, faleminderit. Dua të shtoj që ky qyp ishte përdorur në perandorinë romake për të transferuar vajin. Ky ka qenë shumë I veçantë, pasi e përdoren në perandorinë romake, e cila ka qenë një nga perandorinë më të famshme në botë dhe gjithashtu është vlerësuar edhe nga romakët. Me qenë se paska ka shumë histori, unë po vete 1.850 euro. 1.850 euro, faleminderit. Keni ndonjë ofertë tjetër? Me që baka dhe vajin, janë 1.900. Ja t'ja marrim prap, 1.950. Atëherë, nëse ne shikojmë qypin afër, do të shikojmë që është një punim artizanal I cili ka edhe bukurinë. Jo vetëm mbart historinë, por gjithashtu është një objekt I cili nëse e merrni në shtëpinë tuaj, do të duket shumë bukur dhe do të tarhej syrin e njerëzve që vinë për vizitë. Si mendoni, a keni ndonjë ofertë më të lartë? Me gjithë këto gjëra 2.000 euro fix. Faleminderit. Ka ndonjë ofertë tjetër më të lartë se 2.000 euro? Ja. 1, 2, 3, shitur. Faleminderit Harper. Aventura e kësaj jave na ka falur një lumë emocionesh dhe tani zemra do të na rraf fort të gjithëve, sepse juria është gati të përcaktojë 2 finalistët e parë. Ndërkohë që juria do të largohet për të marrë vendimin, shohim që është ardhur juria me vendimin e shumë pritur. Jemi në ethet e fundit të garës dhe për 2 nga Power Kids-at tanë,
ky do t'jetë edhe një moment triumfi. Shumatorja e pikëve është mbledhur dhe sot Miss Gladiola do të ndaj lajmin e shumë pritur për 2 finalistët e parë. Po pse Miss Gladiola, se është kaq e vështirë. Më jeni të gjithë pa orkica, e keni treguar në kaq javë që kemi qenë bashkë. Por sot kalojnë 2 në finale. Pa orkici I parë që kalon në finale është Amar. Pa orkici I dytë që I bashkohet Amarit është Pa orkici I dytë që kalon në finale është Haris. Që me përkushtimin tuaj na keni mësuar se çdo sfidë e jetës është e bukur kur bëhet me zemër. Një përqafim I madh shkon për të gjithë superherojnë e kësaj jave. Ndërkohë dila tjetër na pret të gjysmë finalen tjetër. Finale e pa orkicës është shumë afër dhe deri atëherë javë të marrë dhe e